السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Kush është në rrugë më të mirë se ai të thërret në rrugën e Allahut, që bën vepra të mira dhe të thotë: Unë jam prej muslimanëve. كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه عيناه. يا بارئ من يرجى ويرى تفريط دمائي. بيبيوتيكا محمد إقبال برسكاي أصايتي بوتون تكست متماتيك فتارة إسلامي. Ajo bën përgatitjen e audio dhe video kasetave me po të njëjtën tematik. Në këtë ligjërat, Hoxha i mirënjohur Zekeria Efendi Bajrami, shpresojmë se do t'ju kënaqë shpirtin dhe se këto fjalë sa do pak do të zbusin zemrat tona. Ashtu që me këtë vepër së bashku të lutem kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. مرحمة بكرم طال وعناه وانشر من جودك مرحمة بكرم طال وعناه. يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله يا بارئ لطفك يشملنا. الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل. يعلم ما في البر والبحر وما تسكت من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لكوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم. تداشر ذزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله
مكتو آيتي كريم شو أردنون الله أعلم بمراده نايتم دي سامينود ذا مارم دي سافرين نان هي نفيال بتا الله ذو الجلال ذا نان كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوكا إيولوت الله تفوتي بلوت الله تجد دي شم ذا بلوت مشير شم الله إتلي نادالو إنغا جيت جلسة نفلرسون بي جيت كريسة në dha formën më të bukur, në bëni pjestar të fesë vetë me pranuar, të umetit më të lavdruar, të pejgamberit më të dashur dhe të çmuar. Pra i lutemi Allahu Dhul Gjelal, pas jemi lindë musliman të jetojmë musliman, të ja dërzojmë shpirtin Allahut me iman, me dritën e imanit të ne ndriqoj natën e vorrit dhe urën e saratit, të ne lecon ditën e mahsherit, të ne bo nasip shefatin e pejgamberit, të në bënë nasib me pi prej kronit të qautherit, të në izbordën ftyrat tona në adit që shumë ftyrat dhëtë nëzihen, në adit që s'ka dobi prej malit asë vladit, por e vetë një dobi do tjetë nga zemra e pastër dhe punet e mira, pra me pastru zemrat tona nga shdo e keqe, Allahu nasib në bënë. Me punu punët e mira, Allahu në mundësot, nga punët e liga, Allahu në largoft. Nga ata që mendojnë keq dhe planifikojnë që neve dëmë të nabënë, lusim Allahu Dhul Gjelal që aj me fuqineve, mbar muslimon prej zulumit të zulumqarve, Allahu t'i shpëton. Ndërsa zulumqarët me zvete t'i shkatron. Po ashtu na lusim Allahu Dhul Gjelal që aj me mëshiren e vetë, neve si gjunahqar për azapit të gjehnemi të nashpëton, gjennetul firdausin nasip të nabënë. Amin. Vlezër të dashur, jemi në nënhijën e surës së bekuar, suretul Bekare. E posaçërisht në nënhijën e ajeteve që lexova para jush, inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta, që ta harxojmë sa minutë nga jeta jonë mjaft e shkurt, duke shpresuar nga Allahu Dhul Gjelal, që frymarrjet tona që harxojmë në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me xhennetul Firdaus të na kompenson. Vlezër të dashur, vazhdojnë ajetet kuranore të spjegojnë vetit dhe veset e një grupe të njerëzive të cilët janë hipokritët apo munafikët. Nga se undajt të njerëzit në tri pjesë. Pjesa ose grupa e parë besimtarët e vërtet. Grupa e dytë mos besimtarët e hapët, kafirat. Dhe e treta atët të cilët me gjojat e tyre me deklaratet e tyre paraqiten musliman, ndërsa ata janë munafik, nuk janë musliman. Në zemrat e tyre e mshefin kufrin, me gojat e tyre shprehin besimin. Pra ata janë munafikët, për të cilët Allahu Dhul Gjelal më tepër ka folë në fillim të kësaj sure, që të na tërhekë vëmendjen, të na tërhekë vërejtjen, që mos të hasim ndonjë mashtrim, ndonjë njollë të një fakut, të largohemi nga ndë një vest, me të cilin një loset imani jonë, po të mundohemi të pastrojmë ato, dhe të frigohemi për imanin tonë, pas ju frigu Omeri radiallahu anhu, pas ju Omeri pat frikë se pas e ka emnin në listën e munafikve, pra duhet patur kujdes, gjithmonë imanin tonë të ruajmë, të mbrojmë, të kujdesemi, që ta kemi të pastër, ta punojmë ato që e flasim dhe ta flasim ato që e punojmë. Vëlezër të dashur, Allahu Dhul Gjelal në vazhdim të spjegimit për veset e munafikve thot, wa idha le kulle dhine amenu kalu amena. Kur takohen me muslimon të thonë, na kemi besu, na jemi me ju. Kur takohen me muslimon të thonë, na jemi me ju. Wa idha le kulle dhine amenu kalu amena. Kur takohen me muslimon, deklarohen besimta. Wa idha khalau ila shejatinihim, kalu inna maakum, inna ma nahnu mustehziun. Ndërsa, kur veqohen me shejtant e tyre, nga se kryesin e nifakut, Allahu e ka qujtë shejatin, nga se ato e në shumë të rezikshëm, ato e mbashtrën njeri unë, si kur shejtani, pra ka shejtan prej gjinve, dhe ka shejtan prej njerëzive. Pra dhe Allahu Dhul Gjelal në ka porosit që të lutemi dhe një sure a pas të fate ka zbritur për të lut për mbrojtje nga gjinët. Sure ka emni sure të nas.
dhe të themi minel gjinneti vë nas, o Zot në ruaj nga vezvesja e shejtanve, qofshin ato prej gjinve, qofshin prej njerëzive. Prandaj, Allahu Dhunxhela thot, idha le kulle dhine amenu, kur i takojnë besimtarët, do në thot ato me besimtarët nuk bashkëpunojnë, ato me besimtarët nuk takohen qëllimisht, ato takohen rastësisht. Kur takohen me besimtarët, thonë, amenna, na jemi me ju, na kemi besu. Wa idha khalau, ndërsa kur veqohen me shejatin të tyre, pra me udhëhecit e nifakut, kur veqohen dhe rinë me ta thonë, inna me akum, na jemi me ju, na jemi me ju. Muslimonve ju thanë, kemi besu, nuk ju thanë, jemi me ju. Muslimanve ju thanë, ne kemi besu si kur ju. Ju rini rahat, se na si kur ju jemi musliman. Për në të kundërtën, ata pregaditin kurthe, ata pregaditin dhe planifikojnë zulum, t'ju bëjnë muslimanve. E kur i takojnë muslimant, mundohen t'i mbashtrojnë. Ju thonë, na jemi besimtar. Kalu, amenna, na kemi besu, mos u frigoni për neve, se dhe na kemi besu si kur ju. Wa idha khalau ila shayatinihim, ndërsa kur takohen me shejtanët e tyre, kalu inna ma'akum, thoin pa dyshim, me vërtet mos dyshoni, na jemi me ju. Po ju na keni pa neve tu bisedu me musliman, na vetëm bisedojmë me ata, na jemi me ju, me ato tallemi, me ato besimtar tallemi. Dhe ai që mundohet të tallet me besimtarët dhe me besimin, dhe me imanin, dhe me islamin, apo me ndonjë pun të besimit të islamit, apo me ndonjë fars, me ndonjë sunet të islamit, ai mo nuk është musliman. Ai që tallet, pa marë parasysh, çka është ajo? Qoftë namazi, qoftë agjerimi, qoftë zekati, qoftë haxhi, çka tjese, a është pun islame, si të tallet dikush me një çështje të islamit, aj mo është munafik, nuk është musliman. Inna me akum, inna ma nahnu, mustehzi un. Na jemi me ju, ndërsa me musliman talemine. A nuk talen musliman me islamin o vlezër të dashën? Aj që talet, aj nuk është musliman. Po aj që rinë me ato edhe aj nuk është musliman. Po aj që keshet me ta, a është musliman? Valla unë nuk talem me islamin filoni talet, aj bile ishti njerëzit me kesh, dhe kur keshin qeret edhe unë bashk me to keshi, edhe ti bashk me to në gjenem. Talje me islamin nuk ka dhe, nuk lejohet talje me dinin. Munafikët thënë, na talemi. Allahu Dhulxhelathët, e billahi wa ajatihi wa rasulihi të stehdi unë, a me Allahun, me pejgamberin, dhe me farzët, dhe me argumentet e ti ju taleni, as keni me qka taleni me qëtër kenda? A nuk kemi na njerëz që talen me dinin? A nuk kemi na njerëz që veshin shall të hoxhës dhe talet me namazin? Edhe a nuk kemi na njerëz që kanë pregadit kaseta për to? A nuk kemi na njerëz që japin në për televizion ato? A nuk kemi na njerëz që ndalen e i shiqojnë ato talet me islamin familjarisht ose kolektivisht edhe keshen me to? Na vetëm keshemi. A lejohet të talesh e të keshish me islam? Inema nahnu mustehzi un, na jemi talës, ato që talen dhe ato që jënë me ato që talen, dhe ato që rinë dhe që qeshin bashkë me to, ato jënë me ato. Allahu Dhulxhelathët, kur të ndëgjosh se dikush talet me islamin, ti mos rri me to, se nëse rri me to, ti je me ato. Nga sa ajo është munafiku, a që talet me islamin a është munafik, nuk mund t'je se musliman. E Allahu Dhulxhelathët qartë në shpjegon për halin e tyre, për kategorinë e tyre, për gjendjen e tyre, dhe thot, Allahu yastehzi bihim. Allahu, talen e tyre dhe t'jape ftyrës. Allahu ato dhe t'i baje të talur, dhe njerëzit dhe të talen me ta, dhe shejtanim talet me ta. Yastehzi bihim, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, dhe ato dhe t'i vazhdojnë në atë tughyan, në atë zdisjen e prishur, në të cilën ato vazhdojnë. Kjo është gjykimi, kjo është gjykimi i tyre. E Allahu Dhulxhelal pastaj bjen një shemb dhe thot: tijareti i tyre është i humbur. Nga sot kanë munduar të bëjnë tijare, tregti. Kanë munduar të bëjnë tregti me Islam, o vëllezër të dashur.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى كتوين أتوت تسلت أكان شيتو ذزيمن أكان بليد دذييمن أكان شيتو ذزيمن أكان بليد دلاليتن كان بو تركتي أكني با ديكوش ني ثسبتا مبلي مشوميت أتاني مدال مشيت مباكيت برد برأساي تفيتون نسي كهوم ناتë nuk e zëgjumi se i ka humb disa dinar. E çka thuhet për atë që ka humb dunjon dhe ahiretin e vetë? Kush është ai? Ai që talet me dinin e vetë. Ula i kellezina shtaravu dalalet e bilhuda. Këto e në atë të cilët hidajetin e kanë shit me delalet. Fema rabi hati gjaretu hum. Ato nuk kanë fitu. Ata nuk kanë fitu në trektin, ato mendojnë se fitojnë. Kur ato paraqiten dyftirsh, në herë me muslimant e në herë kundra muslimanve, në vdekje me muslimant e në darsëm jo me muslimant, duan të jetën ala franga të vdesin ala turka. Jo vlaj dashur, Allahu nuk mbashtrohet, të mutun e kema të ishun, do të vdesin qashtu si kanë jetu. Qashtu si kanë jetu, kanë me vdek ata që mundohen të ulen di karika. Ata që mundohen të jetën me dyftir, të deklarohen musliman e të talen me islamin, o të talen me ndë një qështje fetare. Pra Allahu Dhul Gjelal zëtë, ula i kellezina shtaravu dalalet bilhuda, fëma rabi hati gjaretuhum, wa ma kanu muhtedin. Asë që kanë fitu në trekti, asë që një udhëzu, ata e kanë humb rrugën, ata e kanë humb rrugën. Edhe pse ndë njëher i drejtohen Allahu Dhul Gjelal dhe i thonë, o zëtë na udhëzo në rrugën e vërtet. Mos na bën pra atyre që e kanë humb rrugën dhe që kanë deviju, me gjitha ato ai vet ka deviju. Prandaj këtë duhet ta ketë sinqerisht. E Allahu Dhul Gjelal pastaj bjen shembull, thotë: "Mathaluhum kemathalil ladhi stawqada nar." Shembulli i tyre është sikur kur kallet një zjarr në errësirë të natës. Kallet një zjarr, ato shohin dritë. Kur e shohin dritën, Allahu ja ushim. Nga sa ato nuk e kanë me gjithë zemër, e kanë vetëm mënyrën deklarative. Pra, Allahu Dhul Gjelal i ka udhëzu, ja u ka dhonë dritën, pastaj dritën e kanë lonë, e kanë zgjedhë errësirën, e kanë lonë hidajetin, e kanë zgjedhë delaletin, si ku një njeri që e kallën një dritë, pastaj shimet mbetet në terë, derin ditë kiametit. E kur të vinë ditë kiametit, e kur të shef musliman, kur të kalojnë urën e saratit, kur do t'ju boj dritë, para dhe onave dhe mrapa, atyre muslimanve imani do t'ju bën dritë, imani do t'ju ndriçonë. Munafikët dhe të shkojnë mbrapa të hecin pas tyre. Kur ta shofin se nuk kanë dritë, do të thonë, ndali të marim pak dritë prej juve. Ai që është tallë me dinin që s'ka pas iman të sigurt, iman të vërtet, iman të shëndosh, të panjullosër me pika të kufrit, të panjullosër me çështje të shirkut, e ka njullos imanin e vetë, në fund ka mbet pa to, edhe pse ka shiju dritën, ka mbet në terë, e ka zgjedhë ato. Kur të vinë në urën e siratit dhe thote, indhuruna në këte bismin nurikum, ndalë një pak të marën pak dritë prej juve. Ha? Ka mbet nërsir, do në të marë dritë prej imanit që tërkuj. O vlezër të dashur, drita imanit nuk u hazohet. Drita imanit nuk u hazohet. Ta dish se nuk mund të marsh dritë prej që tërkuj, po formohet dritën tënde me imanin tënd të pastër. Çka do të thonë musliman të sinqert? Irji'u wara'akum faltamisu nura. Ktheheni prapa në dunjë sa a dje merret drita. Ju a dje se keni dashur dritën, tash e kërkoni. Pra drita e imanit fitohet në dunjë. Knasia e imanit shijohet në dunjë. Ai që nuk e shijon knasinë në mbëlsinë e imanit, ai mbetet në errësirë. Ai që mundohet të jetë besimtar deklarativ, vetëm me gojë, dhe nuk ka depërtu imani ti në zemër, ai është mashtruar dhe muslimant mundohen t'i mashtrojnë dhe disa muslimant letë mbashtrohen nga ta. Pra Allahu Dhul Gjelal jo rastisht i ka cekur këto ajete dhe më gjatë ka spjeguar për këtë kategori të njerëzive që të ruhen muslimant. E para pik të ruin vetë vetën, të ruin imanin e vetë nga nifaku, e dyta të jenë si qelë të mos mbashtrohen me ato të cilët bëjnë një fak, me hipokritët, të cilët kur jonë me hoxalarët paraqiten hoxalarë, kur jonë me tjerët paraqiten tjerë, nëse ka mundësi kur jonë me hoxalarët të bëjnë ruku dhe seqë dhe pëndo njëherë dhe nga ajo ngurojnë,
nuk bëjnë as ruku as sejdë dhe vetëm deklarohen edhe unë kam pas babën plak haxhi. Ai ke bo sejdë Allahut në jetën tënde, a ke rabër një herë në sejdë? Jo, unë halasja kam fillu po ma vonë, e kom lonë për ma vonë, ki e kalon të mbashtroje Allahun, e Allahun nuk mbashtrohet, ki e kam mbashtru vetë vetë. Shumë punë musliman t'i lonë për ma vonë. Ato të cilët i lonë për ma vonë, ata mëndojnë të mbashtrojnë Allahun, e Allahun nuk mbashtrohet. Ka qenë një njeri këtu pari i shkolluar herët, dhe ka kuptu islamin mirë, dhe i kanë thonë shokët e vetë, mos tall me islamin. Ai ka mundu t'i mbashtroje muslimant. Në shumë raste ju ka thonë, la takrebu salam, mos u afrohni në namaz. Mos u afrohni në namaz. Ajetin e kalon gjys. E Allahu Dhul Gjelal ka thonë, la takrebu salam, dhe kështu nuk guxon më undal, po duhet t'a vazhdojsh, wa entum sukara. Mos u afrohni në namaz, ju t'u qenë të dehur. Ka thonë Allahu Dhul Gjelal, para se ta bëj haram alkoholin. E pastaj ka ardha jeti i alkoholit që e ka bëj haram definitivisht. Por gjithmonë, po pjesa e dytë e haramit ka qenë, kategoria haramit ka qenë, la takrebu salate wa entum sukara. Mos u afrohni namasju duke qenë të pijim. Mirë po ki intelektuali, i shquar, i menqur, që donë talet me dinin, e kalon fund të beson Allahun, e të mbashtron Allahun, para vdekes, e ka mbashtru vetë vetën. La takrebu salam, mos u afrohni në namaz, inel insane le fi khusër, mbar njerëzit që në humbje, mos u ndal këtu, inel insane le fi khusër, mos u ndal, ille ledhine amenu, wa amilu salihati, wa të wasau bil haki, wa të wasau bil sabër, njerëzit që në humbje, me përjashtim të atyre që besojnë, dhe punë të mira veprojnë, dhe ato tjerët në punë të mira i urdhënojnë, dhe ato që nga tekësia durojnë, pra vazhdojnë a jeti, aje ndalë të në gjysë. I thoshi njerëzit, mos talë me islamin, po deklaroshe hadetin, sinqerisht, thoshte, e kam lonë unë për fund, se e di, se mbromen herë para vdekes, kush bjen shahadet, a shkon me iman, po mërë parasysh si ka jetu. A kjo është kafir, që nuk ashtë musliman, nëse Allahu Dhul Gjelal ja mundëson mbromen frim, para vdekes të deklaron shahadetin, a mund të shpëton. E ma a kje din dinin, a kje din fejen, a kje shef muslimant, edhe e len për në fund të bjen shahadet, a e ka mashtru vetë vetën, bashkë si kur ki zotriju, ki i kish paston bashortës vetë, kur ta shofë se unë po du me dek, ti thuj, bjerë shahadet, kthehu mo, bolë ke vazhdu, kthehu, kur ta shofë ti se unë jo ma fru para vdekes, edhe gruaj e kish rujt mirë momentin, kish thonë, kur të boj e ki me dek, unë ja kujtë shahadetin, mirë po ki një dit bjen prej tarasës në garash, kur nganë gruja vetë, kur shkon ti thote, kthehu prap, a ishte bodras, kum vetë shahadeti? A dini ku mbet shahadeti? Shahadeti mbet të ato që kanë thonë shahadetin gjatë jetës, shahadeti nuk mbetet të ato që dun të jetojnë qafira të vdesin muslimat. Këtu e kemi qëllimin. Nuk mund Allahu Dhul Gjelal të mbashtrohet të vlezër të dashë. Pra, të jemi besimtar të plot, cila që në të tri kushtet e imanit të vërtet, deklarata me gjumë, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Bindja në thellësinë e zemrës dhe shpirtit dhe e treta praktika e islamit. Këto tri janë që formojnë imanin e vërtet. Pa këto trija është pikpyetje e madhe imani njeriut. Pra këto janë ato të cilat e kompletojnë imanin. Mbaj mend edhe një herë, pa asnjënin prej tyre nuk ban. Deklarata me gojë, bindja me zemër dhe praktika në jetë. Këto trija deklarojnë se njeriu është musliman. Thot shahadetin, e shion në mbëlsin e shahadetit dhe knaqet me to, dhe vazhdon të praktikon punet të cilat ja ka obligu Allahu, sa i ka thonë la ilaha illallah. Dhe i praktikon punet të cilat ja ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa i është deklaru Muhammedun, Rasulullah. Pra që kjo la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah duhet të deklarohet, duhet të shijohet në zemër dhe të praktikohet në jetën e përditshme. Lusim Allahun Dhul Gjelal, imanin e pastër dhe të sinqert mbar muslimanëve, Allahun nasip ja u boft.
edhe neve Rabbul Alamin. Nga kufri dhe simptomet e kufrit dhe të shirkut, Allahu na pastroft. Nga punët, deklaratat dhe talet dhe veset e këqia të munafikve, Allahu na pastroft dhe prej munafikve Allahu na shpëtoft. Lusim Allahu Dhul Gjelal, rinin ton në Islam të udhëzon. Pleqve ton të jetë të lumtur dhe shëndet të plot. Të varfurit ton Allahu t'i pasuron, të sëmurit ton t'i shoron, të burgosurit ton t'i liron, të vdekurit ton t'i moshiron. Mbar muslimon dhe Allahu t'ju ndihmon, ndërsa zulumtarët me zvete helasht i ban. Ela inna ahsen el kelami wa eblega nidham, kelamullahi l-melik il-kadir il-aziz il-allam, كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين ونجنا بينهم آمنين سالمين آمين يا رب العالمين اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مواقف لله أواب شكور طوبى لكل مواقف لله أواب شكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مواقف لله أواب شكور طوبى لكل مواقف لله أواب شكور يا داوي حكي أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفلقة الجميع ويا منغصة السرور يا دار ويحك أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا في الأمور أثنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور أأخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور أثنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مواقف لله أواب شكور طوبى لكل مواقف لله أواب شكور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور ألطف بنا ربا واغفر لنا
تجمعني الدهور. لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور. ولعل طرفك لا يعود وأنت تجمعني الدهور. لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور. ألطف بنا لله عقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور. طوبى لكل مواقب لله أواب شكور. طوبى لكل مواقب.